Kryetari i komunës Gjilanit, Lutfi Haziri, i shoqëruar nga drejtori i shërbimeve publike, Naser Korça, dhe këshillin e fshatit Livoqi Ullët, kanë vizituar sot punimet infrastrukturore në rrugën e Livoqit dhe fshatit Cërnic, e cila lidh zonën ekonomike. Kryetari Haziri konfirmoi se ky ndërtim përfshin edhe rregullimin e kanalizimit dhe trajtimin e ujrave të zeza. Ai gjithashtu bëri të ditur se është nënshkruar marrëveshja për investime në fshatin Livoq që ka koston prej 466.000 euro. Haziri ka falendëruar edhe këshillin e fshatit për angazhimin e tyre në realizimin e këtij projekti, ku tha se Livoqi i Ullët po integrohet në zonën infrastrukturore të qytetit të Gjilanit. Që ne sot kemi nënshkru kontratën edhe për 466.000 euro investime në fshatin Livoqi i Ullët, që përfshin rregullimin e infrastrukturës së mbrendshme të fshatit Livoqit tonë. Duke e pas parasysh kontratën që pritet në shkuet nga Ministria, Komuna dhe Bergji, e rruga Gjilan Klokot, e cila kalon në për Livoq, dhe kolektor të ujrave zeza, tretmoni i lumit Livoqit, ne planifikojmë që deri në fund vitit arshëm, dikon gjitha problemet infrastrukturore të këti fshatit në bydhën. Kjo është grupi pari fshatrave, Livoqi i Ullët i mbyll nevojën e investimeve infrastrukturore nga ona komunës Gjilanit. Nga ana tjetër, këshilltari kuvendit komunal Riad Elezi falenderoi kryetarin Haziri për mbështetjet të vazhdueshme që ka treguar karshi komunitetit të fshatit Livoq. Ato që i na thonë me kryetarin, do më thonë është, veç sot është edhe në shku kontrata, do më thonë nga pejtë hanës me filluar në mrena, me dinin folëm të më thonë këtë javë përfundon edhe kjo rrugë shtrohet me asfalteve me kretë, filluar në mrena në Livoq, me filluar rrugë, të falëmir për kryetarit. Në emër të fshatit, Ali Mehmeti dhe Skender Ramadani thanë se banorët e Livoqit janë tatim pagues të ndërgjeqshëm dhe tani po u shpërblehet mundi me ndërtimin infrastrukturor. Ata po ashtu falenderuan kryetarin Haziri që, si që thanë, nuk e ka anashkaluar as njëher Livoqin e Ullët dhe as kërkesat e qytetarëve të kësaj zone. Ndryshe, si pas kryetarit Haziri, vlera totale këtyre projekteve në fshatin Livoq të Ullët kapin shifrën prej 1 milion euro. Vlera investimeve për Livoq kalon 1 milion euro. Nëse përfshim këtë rrugë, kontratën e reso që kemi në shkru, tretmanin e shtratit lumit në Tarmën, në kadrët kolektorëve për impiantin i ujrave të zeza, investimet në arsim, shëndetësinë në infrastrukturë të jetë, kalojnë në 1 milion vetëm tash kontratat realizume që kanë më punu në infrastrukturë.